Spektakli I gjigant Dancing with the Stars ka ngritur si pari në mbrëmjen e sotme ku për herë të fest për mes ekranit të Vision Plus publiku ka përjetuar emocionet e kërcimit të ndërthurura me magjin që ofrojnë yjet. Mbrëmja e kësaj të hëne ka zbuluar që prej fillimit të saj në orën 21, 12 personazhet VIP të shoqëruar me 12 balerin profesionist të cilët kanë hyrë zyrtarisht në garë për të vijuar një sezon që premton shumë. Tuna Seidiu dhe Erindi. Ajo është këngëtarja e mega hiteve Phoenix dhe MMV e shpallur sipas shumë sondazheve si personazhi. Spektakli e ekranit ton, një patent ndërkombëtare e medias britanike BBC, sot hapi edicionin e ditë 5 dhe ju është besuar dy prezantuesve, Amanda Toska dhe Drini Zeqo, për Amin një rikthim, ndërsa për Drini një sfidë re. Guess it's true, I'm not good at a one-night-stand. But I still need love, cause I'm just a man. Oh, won't you stay with me? Emrat e njohur në fushën e muzikës, aktrimit, sportit apo showbizit garuan në zhanret e njohura të teatrit të yjeve. Nga kërcimet më klasike tek ato më moderne, VIP-at janë vendosur përballë jurisë, së cilës në këtë edicion I shtuar edhe gazetari nga Kosova, Milaim Zeka. Dhe kur e shikoja Ledjen edhe ty, Ledja më dukej tamam sikur ai droni në stadionin e futbollit në Serbi, ishte të mrekullueshëm dhe vetëm vazhdoni. Si gjithmonë produksioni spektaklit më të rëndësishëm të kërcimit në mediat shqiptare, pritet të rezervojë surpriza edhe në këtë edicion të 5, ajo që nuk ndryshon është vota e publikut, I cili do të zgjedhë në fund të spektaklit fituesin e Dancing with the Stars 5, bashkë me transmitimin live në Vision Plus që do të hënë, spektakli do të shfaqet edhe në Radio Televizionin Publik të Kosovës, kanalin Shqip të Radio Televizionit Kombëtar në Maqedoni dhe të vartë në Tetov. Provat e yjeve nga e hëna në të shtunë në orën 15:30 minuta, ndërsa forumi I diskutimeve të martën në orën 17:00. She keeps them alive long after.